Ma e vogla, e s'mër bëja, e se doni. Oh, e Makbule? Ku je? Jam tu punu. Tu punu, a? A më don? Oh, i tu mi qkërry nervat edhe jam tu ninu. Doj, ej! Pse kush është Haqifi më që m'ja bone syfyrin? E m'ja la teshat? A me që të donë, Hasan? A, gjithëre, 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 të kam të thy kryt. Du me mit vejan. He, Magi? A më don? O, du, mër, du, qysh nuk du, du, po jam tu punu. A më don mu, a Bagirin? E du fort Bagirin, ma shumë se grun në shpi. Se, kur të më shkon nerva, veç e nali gazin, ose e shymi krejt. A gruës, llapa llapa, s'më p'e nali gujën me kupë. Më e qyqe, ai Bagiri o hekër, ato e blin apet, po grus s'un gjon. Qa ki bo për iftar? Pse unë me bo iftar, a? Se kush me bo? Që po ta qoj mollën shqipturo? Po dhe që tash na si kina di që kina drejtat e barabarta. Nesër, që në 7:30, e kam një surprizë për ti. 51, drejta e barabarta, drejta e barabarta, edhe unë du me punu, edhe me punu. A, Magi, që ditë e kum prit. Mu kna zemra, bre, kur pe shoh Magin tu punu. Isha s'un këqyr Haqifi, se boll punë e rënë kuka. Hëp graj Bagirit, hajde me mu. O, qef nale! Oj, ma bure shana pune. O, qef nale që me nale, o, qef! Oj, ma Oj, ma bure shana. Shtëp, ma, shtëp. Edhe jeve në to. He, zëti ma në këtë Ramazan, shteni ja menën Makbulet në 3 një ditë e ma shumë të nona.